Nëna ime më ka bërë se hire, për qëllim të mirë më ka thënë. Tash po ka probleme, edhe ajo, edhe unë. Qëfar të bëj? Së pari, nëna duhet të bëj teube, të pendohet tek Allahu Azza wa Jall për këtë vepër të ndaluar që e ka bërë. Dhe e dyta, të shkoni që të dy tek një hoxh i mirëfillt që bën rukje, të i tregoni ati problemin që e keni, dhe ai, inshallah, do të azgjidh si hiren, dhe do t'ju ndihmoj që të shëroheni me ndihmën e Allahut subhanahu wa ta'ala.